Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa amalan wa ikhlasan ya rabbal alamin. Allahun e falenderojmë, dërgojmë selavatet tona Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes, shokëve dhe gjithë atyre që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Elusim Allahun e Madh, thojmë o Zoti jon, son ata e cila është e dobishme dhe na mundësa të kemi dobi nga e cilën e mësojmë, nga e cila e mësojmë, në çdo diturinë, sinqeritetin dhe veprat e mira. Rikthehemi përsëri në vëllezër në këto takime duke lutur Allahun subhanahu wa ta'ala që të na bëjë të sinqert na që flasëm dhe ju që ndëgjoni, nga se e vetmja shpresë për të pas dobi dhe për të jetësu pastaj mësimet është e varur nga sinqeriteti në atë që e flasim dhe në atë që e ndëgjojmë. Dhe falenderojmë Allahun subhanahu wa ta'ala i cili na mundsoi të rikthehemi përsëri dhe na mundsoi Allahu xhalla shanuhu që ta ndjejmë mungesën e këtyre takimeve. Dhe njëkohësisht na mundsoi Allahu xhalla shanuhu që të vazhdojmë pavarësisht shkputjes na gjeti përsëri do të ribashkimi ose rifillimi na gjeti përsëri në këtë rrugë. Jo vetëm fizikisht, por na gjeti me shpresën e përfitimit dhe njëkohësisht me falënderimet ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala, duke e konsideruar të ndërvëllazër këtë rrugë, pra në vazhdon e kësaj rruge duke i konsideruar edhe këto takime, pra najat, mexhliset, vendet ku kërkojmë dituri dhe marrim dituri dhe përkujtojmë, duke i konsideruar si diçka shumë të shtrenjtë për neve. Dhe nëse e ndëgjut mirë këto të cilën e falëm dhe i qitash, pra i tham se e kemi ndi mungesën e këtyre takimeve. Tham që e kemi lutë Allahu me na mundësu mu këthy përsëri, dhe kur u kthym na gjatë Allahu xhalla shanuhu në këtë rrugë, duke konsideruar në këtë rrugë si gjën më të shtrenjtë të cilën na e posedojmë, si gjën më të vlefshme të cilën na e kemi, e që pastaj varësisht prej vlerës të cilën na ja japim kësaj rruge dhe në mesin e kësaj rruge takimeve edhe najave në të cilën mësojmë për këtë rrugë, padyshim se Allahu subhanahu wa ta'ala do të çon edhe bereqet, edhe do të çon rezultatet e saj. Vëllezër nderuam, kjo shkputje cilën e kemi pas na ka bërë që mu mundu me pa pastaj situatën, ndoshta jo prej afër, po pak prej ma larg, me pa prej një kandi tjetër. Dhe vazhdimësia në këtë rrugë na ka bërë mua vëllezër shpeshherë me vrejt gjëra të cilat duhet me i diskutu dhe duhet me mundu me i rregullu aty ku shohim se nuk po ecin ashtu që duhet. Dhe perceptimi jam mund të me i gabushëm dhe lusë Allahun e Madh jem gabim. Mirë po, shkputja na ka bërë vëllezër nderuam me vrejt diçka. E ato cilën e kemi vrejt, po dojmë sante me diskutu bashkë me juve. Ato cilën na e kemi pa, unë po du m'ja u shfaq dhe po du m'ja u tregu dhe po du m'ja u përmend, e që pastaj zbashku se cili në pjesën që i takon, në hisën që i takon, mu mundu me u përmisu dhe mu mundu me u rregullu. Ato cilën e kemi pa të më vëllezër kohëve të fundit, do shta ka muj, vite, e shfaqet dhe del në shesh, pavarësisht qysh e sheh njëri, është një lloj dobësie në mesin e besimtarve, një lloj lodhje, një lloj mos disponimi, një lloj mos gatishmërie për sakrificë, një lloj
anashkalimi dhe një lloj menjanimi i thelbit edhe i esencës së kësaj rruge. Kjo shfaqet pastaj në forma të ndryshme, që do të shohim pak më poshtë. Mirë po, fillimisht duhet pajtohemi ose mos pajtohemi, se ky konstatim është real ose nuk është real. A shohim se ka një lloj dobësie, ka një lloj humbje shprehse, ka një lloj themi kena prit diçka, po dyqysh tash ato që e kena prit hala nuk po mund i shohim do të rezultatet e saj. Në mesin e besimtarve ka. Dhe do t'i përmendim në vëllezër se dobësia e cila na ka kaplu ose e ka kaplu domethënë besimtarët, dikan pak më pak e dikan pak më shumë. Që kjo dobësion, po do t'i referohem deri në fund të këtij takimi me këtë emërtim, domethënë që më e kuptu. Që kjo dobësi e cila ka ardhur si rezultat i arsyeve të caktuara, po e cila vjen pas një force, pas një gjendje tjetër, pas një angazhimi pak më të madh, pas një entuziazmi pak më të madh, pas një shpresë më të madhe, vjen deri te zbehja dhe deri te dobësia. Që kjo të vëllezër i ka tregues të vet, tregon domosdoshmë se që kjo punë është që kjo. I ka shkaqet të cilat kanë qenë deri te ky dobësim, edhe në fund pastaj padyshim i ka edhe ilaçin ose i ka shërimin e vet. Unë me thon drejtën për me qef dhe dëshirë, do që temën që cilën do ta flasim sonte ose që trajtim cilën do ta bëjmë sonte, me qef e kisha bën në tri pjesë. Domthonë e kisha ndonë në tri ligjërata. Do fillimisht me tregu për çu duket një besimtar i dopt. Andaj i dopt jo në aspektin fizik, po çu duket një besimtar i dopt në aspektin imanor. Dhe në ligjërat të tjerë, pastaj në ligjërat tjetër me fol cilat janë shkaqet që kanë qenë deri te kjo dobësi, ose që quajnë deri te kjo dobësi dhe në fund me tregu ilaçin. Mirë po, për shkak se na nuk po arrina shumë me pas lidhshmëri mes temave, për shkak se nuk po jena shumë në trend të asaj që kena ni, me bë me fol sot një diçka, unë jam i bindur që javën tjetër me lidh bashkë me çato javës tjetër, shkputet komplet. Për shkak se nuk është se na morëm edhe mundohemi tani e ngujmë, e përsëritëm njëri me tjetrin, ne i përmendëm pikat që janë kanë, mundohemi me jetësu ato, domethënë kjo nuk është. E që kena ka bën me kompresu, më mundu me ato të cilën duhet me folë në tri ligjërata, më mundu me përmend që të pakten me pas një lidhshmëri, domethënë të temës që në fund me dalë me një pasqyrë të përgjithshme të asaj të cilën do ta flasim. E kjo normalisht na kurzon do të vëllezër domethënë na bën pak më të mangë në trajtimin e saj, qoftë në sjelljen e shembujve, qoftë në elaborim pak më të gjatë të secilën prej pikave, mirë po për domethënë për hatër të asaj që na mbetet diçka të paktën në aspektin në trajtimin e përgjithshëm saj, do të mundohem me i përmend këto tri ndamje. Pra fillimisht do t'i përmendëm si duket ose cilët janë treguest e dobësisë së imanit, e dobësisë së besimtarit në këtë rrugë. Shëqani vëllezër, para se me fillu, që kjo pjesa e parë, do në ai i cili nuk e gjon veten pjesën e parë, lirisht le të del pi xhamie. Edhe le të thotë kjo temë nuk është për mua. Unë domethënë nuk pasna iman të dopt. A kuptoni? Do të citat çto pika që do t'i përmendim janë tregues i imanit të dopt, tregues i dobësisë tonë. Dhe nëse nuk gjojmë diçka prej tyne, ja kishëm bat murin e nderit për me dalë edhe me thonë kjo temë nuk është për mua. Cilët janë tregues të cilët tregojnë se jena prek dit ose pa dit, vrejt ose pa vrejt nga dobësia e imanit. Treguesi i parë të vëllezër i dobësisë së imanit ose imanit të dopt është lehtësia në rënjen në gjunahe.
ku njeri bjen let në gjuna. Që kjo është treguesi i parë i imanit të dopt. Vëllezër, sidomos ata cilët kanë pak më gjatë, domethënë udhëzim, janë pak më gatë në këtë rrugë. Ai kujtohet për shembull një kohë kur me bëva kia veç menja me të shku te ndaj gjuna, sa të trishtu shumë e ke marrë. Edhe sa i ra nuk kanë. A ndodh që mas një kohë, po për të njëjtin gjuna, njëri shumë lehtë me e ba. Ndodh. Dhe kjo është tregues i imanit të dopt. Kur menon me bën një gjuna, kur don me bën një gjuna, kur të ofrohet një gjuna, kur të ekspozohesh një gjunahi, sa është lehtësia e ramjes në çdo gjuna. Sa ki rezistencë të brendshme, sa të kujtohen për mësimeve që të parandalojnë për me ranë në gjunahin e caktuar. Dhe nëse ramja në gjuna është e lehtë, çfarë do gjunahi qoftë ai? Dikush thotë, jo bane, nuk bajnë filan gjunahin kur, nuk banë, po e banë një tjetër. Nga se shejtani nuk i shkon të gjithë nga njëjta derë. Amo ti gjaje qatë pikën e dopt, sa arrin me i rezistu ramjes në gjunahin e caktuar. Është tregues iman, nga se imani është ai i cili e mbron njërin. Fillimisht e mbron heq mos më ekspozu, e pastaj edhe në qoftë se ofrohet pa dashjen e tij, forca e imanit, drita e imanit e mbron njërin mos më ran gjuna. Andaj vëllezër ndrum, lehtësia në ramje në gjunahe është tregues i imanit të dopt. Saqë njëri vazhdon me bë gjuna, i lehtësohet gjunahi, i bëhet i zakonshëm gjunahi. Jo që reziston, mirë po dikur i bëhet i zakonshëm. I zakonshëm për shembull. Kur s'ka pas shumë telefona. Shikimi në fotografi të caktume, domethënë në pamje të caktume, u ko shumë i kufizum. Edhe në qoftë se një herë, dy, në rrethana të caktume, njëri ka ba gjuna në shikim, rrugja e tij dhe mbrojtja e tij dhe rezistenca e tij për me bë gjunat, për me bë gjunahin e caktuar, u ko më e madhe. Mirë po, në shpeshtimin e bamjes së këtij gjunahi, në ekspozimin e vazhdueshëm të bamjes së këtij gjunahi, tashmë fotografia të caktuar nuk të bën përshtypje dhe të bëhet të zakonshme. Do të nuk shetin më ndaj se jetu bo kes diçka. Dhe kjo pastaj varësisht për i shkallëve, sa që pejgamberi alayhi salatu wasalam ka treguar se njëri mundet me ra në gjunahe deri në atë shkallë, sa që i ka përmend domethënë pejgamberi sa ata të cilët nuk i fal Allahu xhalla shanuhu, e kush janë ata ja Rasulullah ka thonë janë ata të cilët në akşam bojnë gjuna, natën bojnë gjuna, e ditën mburren pastaj me gjunahin e tyne. I çon njëri, e çon domon shejtani ramja në gjuna, do bëmi ati gjunat e natyrshme tek ai, e çon deri tek krenimi me gjunahin që e ka bën. Andaj mate vetën mate imanin tan, edhe këshyre a ki imanin stabil, a ki imanin e fortë, ajo me rezistimin apo lehtësimin në ramjen e gjuna. Treguesi i dytë i dobësisë së imanit në vëllezër është ngurtësimi i zemrës. Ngurtësimi i zemrës. Zemra vëllezër ndërum është ajo pjesë e trupit, ose ajo gjymtyrë e trupit, për cilën ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam, idha saluhat saluha al-jasadu kulluh. Kur të ndreqet të rregullohet krejt trupi, e kur të smuret krejt trupi. Zemra në Allahu xhalla shanu na ka treguar se zemra din me u ngurtësu vëllezër ndërum deri në atë shkallë sa Allahu subhanahu wa taala e ka krahasuar me gur. Allahu xhalla shanu thot thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijara aw ashad qaswa. Pastaj zemrat e juve ngurtësuan deri në atë shkallë sa guri ose edhe më i rënd se sa ngurtësia e gurit. S'ja lën mo zemrën së ngurt. S'len. Ata vëllezër ndu për shembull zemra e butë. Zemra cila nuk u ngurtësu, edhe në qoftë se bjen gjuna, edhe në qoftë se bjen shkujdesje, me pak sa në kthen Allah.
me një përkujtim, me një ajet, me një hadith, me një ngjarje, me një histori, me një diçka e kthen me kupton. Selefit të parë ton kanë thonë kur na u kanë ngurtsu zemrat, para mendo çfarë ngurtësie kanë pas. Ka thonë veç e na shku te filani. Edhe e kanë pa dhe kanë najt te ta dhe na u kanë zbut zemrat. Pa më do çfarë ngurtësimi ka mujt me konaj që një shikim i një dietari, një njerit urtë, një njerit mirë e largon këtë ngurtësi. Dhe çfarë ngurtësie do të më pas zemra të ndërlëzër, të cilat nuk ja u lën atyne as ajet, as hadith, as ngjarje e të parëve, as ngjarje të mramëve, as në varrem e bardh xhenazën, e çën, e varros, kthehet, smërzitet për atë punë, i des shoku, i des axha, i des miku, i des gjithkushi, more domethënë njëjtë e ka në ngurtësinë e saj. Kjo është e rëndë. Kjo është e rëndë vëllai. Vallahi ka vëllai. Ka dhe kjo, mos me nejt gati njëri apo të bjen deri çito. Saqë se ja lën më kur gjanfi. Nuk i ba përshtypje më kur gjanfi. Se ba më përshtypje. Andaj shiqo domethënë zemrën, edhe a është tregues i zemrës tonë të dopt, imanit dopt, çfarë ndikimi kanë në zemrën tonë Kur'ani, Suneti, hadithet, ngjarjet e të parëve, këshillat, në varrim sa merr mësim, filani ka vdek, filani ka përfundu keq, filani ka bën mirë, filani ka, domethënë çito çysh reflektojnë në zemrën, çysh i kupton zemra edhe çfarë agimi ka karshi këtë çytyne është tregues i imanit në zemrat tona. Tregues domethënë i tretë i dobësisë së imanit në zemrën e besimtarët, në zemrat e besimtarëve, është në vëllezër moskrymja e ibadeteve në formën më të mirë të tyre. Ibadetet, këtë adhurime të cilat Allah subhanahu wa taala na ka obligu dhe na i krym ato, moskrymja tyne, mos përpjekja e njerit me i kry në formën më të mirë të mundshme që kanë ardhur, është tregues i dobësisë së imanit. Është tregues i dobësisë së imanit. Shtaja kësaj do vëllazër, edhe fillimisht moskryma më e mirë e mundshme. Pastaj si nënta, dhe si deg e saj, vjen krymja e këtyne obligimeve me pritesë. Krymja e adhurimeve me pritesë. Krymja e adhurimeve se do të na me zër. Dhe shtoj edhe kësaj si në ndegë e saj, vëllezër, mos mërzitja e besimtarit kur i ik në adhurim i caktuar. A mërzitë domthon për shembull, s'po thona për farza, ajo nuk ban me të ik, po flasim për një suneta, për një nafila, për një punë, një adhurim që në besimtari e ban e ka të rregull, e ikja e çasoj pune, ikja e çasoj hapësire, ikja e çasoj kohe, pa e shfrytzu dhe pa e mush me ibadet, besimtarin e mërzit. Dhe në qoftë se nuk mërzitet besimtari, është shenjë e dobësisë së zemrës. Shenjë e dobësisë së imanit. Andë të mosën vetën tonë, vëllezër, në karshi ibadeteve, karshi adhurimeve, çfarë qasje kena? Me çfarë përkushtimi krym ato? Qoftë namazën, qoftë leximin e Kuranit, qoftë dhikrin, qoftë agjerimin, qoftë çfarë do të jetë prej adhurimeve të shumta që besimtari i bën. Tregues tjetër i dobësisë të vëllezër, se imanit tek besimtari është gafleti, është shkujdesja e tij në përgjithësi e sidomos në një pikë. Në një pikë të cilën Allahu e ka bërë shumë të lehtë për me marrë lidhjet me Zotin, e njëri edhe në çato është i shkujdesën. Ajo është shkujdesja e besimtarit ndaj dhikrit të Allahut subhanahu wa taala, ndaj përmendjes së shumtë të Allahut xhalla shanuhu. Andaj nuk ka mundësi imani i fort, imani i plot, domon me pas besimtari dhe mos me ju kujtu Allahu xhalla shanuhu, mos me e përmend Allahun. Pra të arsye Allahu subhanahu wa taala thot innal munafiqina yukhadi'un Allah wa huwa khadi'uhum. Munafikat mundohen me mashtru Allahun
e Allahu ja u kthen atyne mashtrimin e tyne. Wa idha qamu ila salati, thot Allahu xhalla shanu, e kur qohen në namaz, po flet për munafikat Allahu, qamu kusala, qohen me pretesë. Kur qohen më fal, qohen me pretesë. Yuraun an-nas, don dertën e kanë apo I shohin të tjerët, wala yuraun an-nas wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Dhe fundet ama peshajave të munafikit, Allahu xhaleshan ka thonë dhe nuk e përmendin Allahun subhanahu wa taala këta përveç se pak. Shumë pak e përmendin Allahun. Shumë pak e kujtojnë Allahun. Dhe kjo është shaj, kjo është tregues I imanit të dopt, nga se imani I fortë, imani I plot, imani I lidh me Allahun subhanahu wa taala, domosdoshmërisht ka me prodhu ndjenjen, nevojen, dëshiren, ëmbëlsin e përmendjes se ati cilin e dën mas shumëti. Të ati cilin e dën mas shumëti. Gjithashtu të më vëllezër prej treguzve të dobësisë së imanit është edhe kooperacia, tahmaqërllaku. Edhe kjo është tregues I dobësisë së imanit. Thot pejgamberi alayhi salatu wasallam në hadith: la yajtami'u ash-shuhha wal-imanu fi qalbi 'abdin abada. Thot pejgamberi sallam, nuk bashkohet në zemrën e besimtarit edhe tahmaqërllaku edhe imani. S'munët me kona me një iman bashk, me një zemër bashk, edhe imani në Allahun subhanahu wa taala, besimi, paraqitja para veti e pamjeve të ditës së gjykimit, dëshirat për xhenet, e frikës nga xhehenami, edhe të njëjtën kohë tahmaqërllaku në dhanjen e asaj që Allahu subhanahu wa taala e ka begatu robën e tij. Ka thonë nuk bashkohen në zemrën e besimtarit, në zemrën e robët Allahu subhanahu wa taala, tahmaqërllaku edhe imani. Dhe treguesi I fundit në vëllezër I dobësisë së imanit është lidhja e fuqishme e zemrës me dynjan. Dëgjoni mirë këto. Lidhja e zemrës, jo puna, jo angazhimi, amo lidhja e zemrës. Dhe pastaj preokupimi ti me dynjan. Ai krejt, këtë dynjan, këtë jetën, ai e ka dynjan. Gëzimin edhe idhnimin e ka të përcaktuar me dynja. Mitësinë dhe arbejtësinë e ka të përcaktuar me dynja. Krejt disponimin, mos disponimin e ka të përcaktuar me dynja. Krejt dynjaja ja përcakton. Ai e ka pushtu dynjaja zemrën e tij. Dhe pastaj angazhimi dhe preokupimi I tij është për dynja. S'ka mundësi një njeri I cili jeton për Allahun, e din se është krijuar për me adhuru Allahun, janë za venin qësoj, që ti qëllimi, diçka të cilën ka me lanë edhe ka me braktis komplet. Andaj në qoftë se të dikush, është rrit dëshira e madhe për dynja, për me pas, për me grumbullu, për pozit, për çka do që tjetë, e let me dynja, atëherë është tregues I imanit të dopt. Këto të vëllezër janë disa prej shkaqeve. Nëse dikush nuk e ka gjetë vetë në aksionin për tyne, ashtu që ju premtova, lirisht mujna me u ngrit. Cilat janë shkaqet në vëllezër që sjellin deri te dobësia e imanit? Pse dobësohet imani? Pse vjen deri te kjo gjendje? Normalisht masi njeri u konë I fort, u konë aktiv, u konë I angazhum, si ka pas asnjë prej qytyne. Shkaku I parë në vëllezër, I dobësisë e imanit, shkaku I parë I cili çon në dobësinë e imanit është largimi apo distancimi nga atmosfera imanore edhe atmosfera e adhurimit. Si të largohet njëri vëllazër? Si të largohet njëri prej xhamie, si të largohet njëri prej vllaznive, si të largohet njëri prej asoj atmosferës në të cilën përkujtohet Allahu,
në të cilën mësohet dini i tij, në të cilën bën punë të hajrit, në të cilën dert edhe galja është çysh me kënaqë Allahun subhanahu wa taala, wallahi vëllazër nderuam kupton. Le ta dinë secili që është distancuar dhe është largu se dobësia e imanit është e pashmangshme dhe është domthonjë gjë e parë të cilën ato e pret. Nëse arrin me unal që aty, veç në dobësi. Ama rreziki është që nuk knalet aty, po përfundon atje ku nuk duhet. Thot Allahu subhanahu wa taala: "Alam ya'ni lil ladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah." As ka koha për ata që kanë besuar që zemrat e tyre më u kthyen në nështru Allahu subhanahu wa taala. Wa ma nazala min al-haq, dhe në ato që ka zbrit Allahu subhanahu wa taala. Pastaj thot Allahu Jalla shanu: "Wala takunu kal ladhina utul kitaba min qabl." Edhe mos jeni si ata të cilëve është dhënë libri para juve. Por flet Allahu për i thart e librit. Fa tala alehimul amad fa qasat qulubuhum. Thot Allahu Jalla shanuhu, dhe u bën distancë mes tyne edhe mësimeve të pejgamberëve. Kështu që u larguan nga mësimet e pejgamberëve. Rezultat i ngurtësisë së zemrave të tyne, thot Allahu Jalla shanuhu, është largimi nga mësimet, largimi nga atmosfera e praktikimit të mësimeve të pejgamberëve. Dhe kjo pastaj i çoj ata deri te ngurtësimi i zemrave të tyre, wa kathiru minhum fasikun, dhe shumica tyre nuk mojtën me i rezistu, domethënë, përveç se kalun në fisk edhe në fujur edhe në devijim. S'ka mundësi vëllazër ndrum njeri, që s'ka mundësi, që di vëlla, po thënë, që di, që s'ka mundësi me pretendu, me e majt imanin stabil, dhe me e majt atmosferën e mirë, dhe me kanë njeri në të paktën në stadet e nalta të praktikes, edhe të vullnetit, edhe të shpresës, ku nuk rrin vëlla me besimtar kur. Në xhamis është, në vendet hajrit jo, në projektet hajrit jo, kur gjës përket, në shpes, në televizor ku me di çka këshur gjithë ditën, në telefon çka ngan, poshtë, nalë, si jetë vëlla, nuk mbetet imana, problem është. Andaj njëri duhet me koni kujdesshëm për ata, prej begative më të mëdha që Allah ja ka dhënë një shoqënie të besimtarëve është kur kanë mundësi me u kthy dikun në cilën përkujtohet Allahu, përkujtohet diçka, për mësohet mësimet e pejgamberit, përkujtohet diçka e hajrit, lexohet diçka, bëhet diçka, mësohet diçka, është atmosferë vëlla, e dinit, është atmosferë e mirë. Për ata për shembull, është krema vllaznia, për shembull në atmosferë, bilin në xhami, mos me kon atmosfera e mirë. Në xhami kur vjen njëri mos më përfitu, në xhami kur vjen njëri mos më frymëzu, në xhami kur vjen njëri mos më përmirësu. Na peshom domethënë edhe e shohim se a ka dikun tjetër, a xhama dikun tjetër ti ku shkon jashtë xhamis, jashtë qytetit e njerëzve, jashtë besimtarëve, ku ti thua alhamdulillah që të u kënaqë, vallahi ma kanë përkujtuar ditën e gjykimit. Ku ki vëlla po thon. Pa ta xhamina duhet miru fuqishëm, shumë duhet miru. Që në bilin xhamia apo thon, me kon atmosfera imanore vëlla, në xhami kur vjen bilin në xhami e din se më fal, xhami e din se për Allahun, xhami e din që mëson diçka, xhami e din, domthon larg xhamis, larg domthon rrethojave të xhamis, çdo problem personal i secilit, çdo të lashës së cilit, çdo ngatresë së cilit, as më pak ato probleme politike ose partijake apo thon. Jo vëlla apo thon. Xhamin Allah subhanahu wa taala na ka bën mu kënaqë kur vim këtu me kujtu Allahun. Kur vim këtu me kujtu ditën e gjykimit, kur vim këtu me kujtu vëllazën vllazëllaku, kur vim këtu me kujtu begatin që Allah subhanahu wa taala na ka dhënë. Andaj largimi dhe distancimi nga atmosfera imanore, padyshim se çon drejt dobësimit të imanit. Shkaku i parë, shkaku i dytë vëllazër është largimi nga kërkimi i diturisë. O vllazni, kjo fe nuk mohet pos me dije. S'mohet Allah vallahi, le të kallzon dikush që e ka marrë ndryshe, edhe na kena më shku. Le del dikush atë histori se kallzon apo ja filani tu apo filani ja ka bë dyqysh apo këtë dinë e ka marrë pa dije, le na kallzon Allah apo. S'po lodhem hiç as na. Ama nuk ka se ajeti i parë që i ka zbrit pejgamberi sa më ka thonë lexo. Më je bjesh kjo vllapta, njëri që s'ka ditë me lexu,
Çdo ajet tjetër vllazni apo wallahi, çdo ajet tjetër, çdo urdhën tjetër, çdo mësim tjetër për neve u kom më e logjikshme me i thon Xhibrili pejgamberit alsem se sa me thon lexo. Falo, agjera, beso, kështu se tash kanë me të sulmu, rrete imanin tanë, sillu bot, sillu mi, çdo ajet tjetër. A me ka thot lexo Allah, se pa lexim, pa mësim, pa kërkimin e diturisë, s'e mon këtë din, s'e mon këtë fe. Këto është sfidë e madhe, se domos në kohën tonë është problem i madh, në puna e dijes. Do me bëva kia me bëna një test, me thonë kur kem lexu, rreshtat e fundit apo ose faqet e fundit të ndaj libri. I ban telash, kahër i ban besimtar, kahër i ban apo. Mirë, me lexu ja, nders ja, qysh tanë jo valla pasha Zotin mish rahmeti Zotit se tepër mirë shpesh herë imani është tepër mish rahmeti Zotit e sheh që është rahmeti Allahut se sa për sebepe shpesh herë janë larg sebepi i tretë vëllazër shkaku i tretë i cili çon në dobësinë e imanit është kur njëri jeton në mesin e gjunahçarëve. Atje te para do të ka dallim, nuk është thjesht te para nuk është e domosdoshme me largimin nga atmosfera imanore, nuk është e domosdoshme se kime kon mesën e gjunahçarëve, thjesht e largu. Kjo është edhe më e rëndë. Kjo mundet me kon domosdoshmë njëjtën kohë të dyjat, edhe te besimtarët, edhe si del shpe xhamia shkon atje ata tut, ata të vet po mendoj. Edhe këtu edhe atje, ama kime pasë nuk shkon çështë të dyjat. S'munësh Allah. S'munësh. Për të arsye krejt ulemaja, edhe krejt dietarët, prej fillimit, atë të kësaj rruge, kanë thonë ai i cili don më udhëzu, ai e ka të domosdoshme me lan shoqërinë e vjetër. Dhe argument për këto kanë atë njërin i cili i ka vrarë 99 njerëz që ka treguar pejgamberi te Ben Israil. Kur ka vrarë 100-ën, për mu pendu i ka thonë shko, se s'ban këtë me najt. S'ban Allah në mesin e njerëzve të këqij Allah. Sham, përdor tanat këqijat, nëzit të punë të këqija, ka me të përmend që ka ba, ka me të nëzit, ka me të thona i herë hajde, edhe nëse i rezistan një herë, dyje, ka me të regu, në e dim që është funksionën, në s'kem nevoj shumë, e dim që është funksionën, shështinja gjunaqarve. Nuk mund është Allah me majt imanin mesin e tyne, së në iman. Andaj shkak i dobësisë e imanit është këshyre me kanë kënaj. E të në vëllezër dërum, në kone sahabeve, njënë për sahabeve, ka orë të shpia. Kur ka orë të shpia, gruja tia ka nisë do lafe për thëtë. Laf po bojmë, kësë po banë zamë tonë, a më veç laf po bojmë. Do lafe, dikur për vetë, ku shukon sot me najtë, thotë vëlla kom filan shoqja, filan gruja. Thotë prej sodit e ka të haram me hinë shpetonë, ka të ndalume me hinë shpe. Pse? Shqollazi, veç një ditë si ka najtë me dikan. Edhe i ka ngu ato lafet e ka pa që në fund ditës e ka nru fjallorin gruja, po i flet me fjallë të sajna. A për këpteni? E paramendot dhe më thonë qysh besimtare rrinë kaq komod në mesin e mesit të gjënaqarve. Nësë përthej mu izolu, të qëtë puna, me punu, në mes atje, këto, gjithë kona, a mo shëshni ka në kje vëlla, jashtë orarit me kanë rrinë. Jashtë orarit që e ki detyrë me punu filan venin, me kanë rrinë vëlla. A e ki apet njëtit që ata, domosdoshmërisht, mo shëshnu me ta, dhe me shku me ta, dhe me najt me ta, dhe me të nëzit, dhe me të klye, dhe me të qua, apo? Nga se njëri është qenje e adaptushme. Nuk më në reziston gatë një gjendje të caktume. Ata po thëmë do të me investu shumë knena që më urujt mos më ndiku prej rrethit tjetër. Pra ata arsye na e dim edhe shumë hadithe të cilat kanë treguar se besimtari është në fen e, që ka thonë pejgamberi, el mar'u ala dini khalili, ka thonë pejgamberi, njëri është në fen e shokut ti, falyanzur ahadukum ma yukhallil, le të shqen se cili prej juve kanë pe merr për shok, kanë e ka shok. Shkaku i katërt vëllezër, sebepi i katërt i cili çon në dobësinë e imanit, sebepi i katërt i cili çon në dobësinë e imanit është shpresa e gatë. I mydi për me jetu gatë. A këto
pastaj mujna me vallaf gata, po thënë. Kush prej neve vëllezër në rum? Amo sinqerisht. Kush prej neve kur quhet në sabah? Me bindje të plot, kur del prej shtëpie, i shkon menja se mundet mos më kthy më. Dhe cili prej neve vëllezër në rum, kur të bjen mbrëmje, me bindje të plot, e beson edhe mendon se nesër mundet mos më uqu. Ata ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam, ka thonë Aliu radiallahu anhu, ka thonë inna akhwafa ma akhafu alaykum, ka thonë ajo që mas shumë të tutna për juve, ka thonë është dy gjëra, ittiba'ul hawa edhe tulul amal. Ka thonë pasimi i epshit edhe shpresa e gjatë. Shpresa me jetu gatë. Ka thonë Aliu nga se e para të pasimi i epshit, i dëshirave edhe i lakmis, e çon njërin mos me e pengon njërin mos me pranu hakun, të vërtetën. Ndërsa e dyta ka thonë e ban njërin me harru ahiretin. Shpresa e gatë e ban njërin me e harru ahiretin. Për të arsye Allahu subhanahu wa taala kur ka dashur me tregu për një kategori të njerëzve, ka thonë dherhum ya'kulu wa yatamatta'u, ka thonë Allahu leja ata, le të hajnë edhe le të pinë. Me hit do mos merr me ta. Le të hajnë edhe le të pinë, wa yulhihimul amal, nga sa ata ka me i shkatru shpresa e gatë. Dhe shpresa e gatë ka me i shkatru ata. Edhe s'ka me jau mundësu më këthy. Shpresa e gatë. Ku njëri pak e menon që sa baqohet e në akşam mundet me dalë para Zotit. Ose në akşam bjen e në sabah mundet a thënë ezani i sabahut mos me qu. E ma kish dash tani më qu me orë në xhami se më dha dy janë. E ditën, e natën, e javën, e muajin, e kretëve jetën. Andaj, kur njeri menon gatë me jetu, edhe se ka në plan me dek, pse duhet me pas imanin e fort, Allah? Pse duhet me pas imanin e fort, ai që se ka në plan me dek? S'lidhet Allah, se nuk shenaj nevoj. Ama, a ka mundësi me paramendu imanin e dëpt, ose me iman të dëpt, vetën ai i cili mendon që nesër ka me dalë para Zotit. Na ishëm javën e kalume, me një varem. Javën e kalume ishëm me një varem, se e mërkure. Edhe vërësëm dhe njëri, tash do që ishim prezent, unë isha në atë varem, po se partë më personin e caktum. Po disa që ishin me mu kishin nejt, edhe kanë bo mohabet me njanin, aty. O vëlla, zë jena të volë për dekë mëra që ma s'kthejet, Allah, subhanallah, to s'kthejet mëra ma, as nuk ka mundësi përmisimi ma, as nuk ka mundësi kthimi ma, as nuk të banë dobi ma, apo të pendimi, as nuk banë dobi hajt të heq, Allah, pëtën. Edhe për thët, gjatë nejës i ka thonë, ha që shia, ka thonë, menën se kam ilshu. Kështu decentivisht, pëtën. Menën ka thonë, nuk e kam ilshu. Qështu, ka thonë, desat në marrë, pëtën. Mrana 48 orëve, ose ma pak, u do të me shku, pëtën, në varem të qatina. Wallahi, pëtën. Kjo, po lasë për 4-5 detë që jam të full për diçka. Shpejsa gatë është smundje e madhe, e cila shkak i dobësisë e imanit. Gjithashtu prej shkaqeve e cila çon në dobësinë e imanit në vëllazër, është dhe fundit është humbja e kohës pa vlerë. Kur besimtari e din se gjën më të shtrejt e ka kohën Allah, kohën e ka. E shtoja kësaj që shumica këtu janë rini, e ka rinin. Pasunin më të shtrejt, gjën më të shtrejt, e ka rinin, edhe gjën më të shtrejt e kalon të lu lojna, gjithë natën të lu PlayStation, s'po flasim për në punë ma në luma, po flasim për qëta, a di më shka të me thonë, me hup një natë, komplet një natë, 4-5 orë, 5-6 orë, me hup në fund pa asnjë dobi. Është humbje e pa kompenzueshme vallahi,
Shtoja kësaj nejat e pafundme të padobeshme, llafet e pafundme të padobeshme, muhabete të pafundme të padobeshme, të cilat domosdoshmërisht kanë me pas gibet, kanë me pas tashetame, kanë me pas bartës fjalëve, kanë me pas marrje me politik pafund të vëlla, ta mërmenja ata nalt atje, krejt botave që ka kthy kryt kamerat te këta dy shkën të bën këtu, apo se këtë në fund që tash të bisedës tyne veç kanë më marr vendimin e tyne edhe kanë më ngua, o pasha zotën as të shtëpia zgjidhen me kazu që kanë fol. A ka 2-3 sahat vëlla, tu bën nervoze, tu i prish zemrat, tu shoh, domthon tu i ndyt fjalët, tu i ndyt veten, tu e ranu peshorën e veprave të tij me fjalë e me shkrime të panevojshme, edhe në fund të minutë thonë ju bën mirë jam apo çka ka mëne. Vllazni apo ka hin vëlla, ka hin një prej talebe, ka hin të një prej dietarëve. Edhe si u hin të e këshur tash me kteben e tina, librarinë e tina, poshtë e nalta, që shkem qef na me studiu krejt, do marrë me diçka që s'të përket. Në fund, ka thonë, ka thonë që qatë shtyllën që ate, ka thonë e pas këtë thyme. Ka thonë, subhanallah, po i që 20 vjetë, ka thonë, janë me ktebe, kur se këmë këshyra, s'to këmë pa. Po merë me nëj punë tjetër, që të vynë, po shka po qyrë, venet cilat të përkasen, venet cilat të interesojnë, venet cilat veç kime dho përgjësi Allah për Allah, ta hupin jetën, ta hupin ymrin, ta ranojnë psikisht, zemrën ta ngurëtsojnë. A me bova kemi thonë, hajde bo Allah të mësojmë Koranin, hajde be shkrynja të mësojmë, a pëtën, 500.000 arsyet i gjanë. A ne humbja kohës o lezër në rumë. Këtu para po tham, nuk jam të fol për humbje të kohës në gjunahe, në harame, jam të fol për atë pjesë. Jam të fol për humbje kohë pa vlerë. E cila është humbje për besimtarin, është humbje. Për besimtarin është humbje madhe, shumë e madhe. Sa punë të harit mundet me bë, sa leximin mundet me bë, sa ibadetin mundet me bë, sa dhikrin mundet me bë, sa tesbihin mundet me bë, sa dersën mundet me ngu. Që në fund me dal me dobi të mëdha, mirë po, ja që realiteti është kjo. Dhe në fund të nërëzër, do t'i përmendim ilaqet ose ilaqin për përmisimin, ngritjen dhe forcimin e imanit. Dhe këtu para se me folë nërëzër për ilaqet e forcimit e imanit, do me përmend 2 pika. E para është se shpesh herë kur sidomos një lloj në natyrë e caktuar e derseve. Vëllezër ndrum nuk janë thjesht derse, të cilat i ngan, që janë historitë të caktuar, që janë këshilla të caktuar, domethënë përkujtime të caktuar. Një lloj derseve janë derse të cilat duhet me kon praktike për ata të cilët dëshirojnë me pas sukses. Dhe dëshirojnë me e nxjerr më të mirën prej saj. Përndryshe ato mbesin thjesht ndëgjime, inshallah shpërblime dhe sevape të ndëgjume dhe kaq. Andaj, çdo ders, çdo mësim i cili ka hapa të caktuar të cilët duhet mund ndjek, besimtari nuk e merr shumë serioz. Se don punë, e na nuk e na mësu me punë. Dën puna, dën 1-2 qitan, banë qitan. Wallahi vllazni, pasha zotën, shpesh herë edhe në përgjigje kur t'ja jepsh dikujt, për çdo problematik caktuar, kur ti thosh vllahun, për shembull, po flas në rrafshin e përgjithshëm, kur ti thosh do të më fal, do të më lën filan gjunahin që ka këtu e bën, do të më bën qitan, t'ja përmend 3-4 pika, nuk e sheh që ja ke dhënë ti përgjigjen e caktuar, nga sa i dën kështu, komplet më ia dhon ose të gatshme. Andaj, kur flasim edhe të përmisimi, jena të full për hapa konkret. Ka duhet me ra për më përmisu? Ty s'ta mërmenja u dha, edhe tash do t'i shumë, sidomos në ashtë 2-3 prej shkaqeve ose prej ilaqeve të përmisimit, neve nuk është se na e mush menja në farë se qështu përmisohet o qështu nëreqet njeri. Dhe dyta pikë shumë më rëndësi duhet vëllezër është se, sidomos të kjo pjesë, kjo është personale, vëllezër. Këto mos e merr ti si ders grupor. Këto merret ti veç ti për veti. Nga se dhe rregullimi yt i raportit me Zotin është ti me Zotin. A kuptuam? Domthon, sinqeriteti asaj që e ke ngu dhe kthymja e kamerave drejt vetes tone në krejt këto që e keni, ka mundësi me të bëj dobi.
Domthonë asnjë prej këtyre nuk e menon dikan tjetër, çush I bjen atij tjetrit. Jo, ty çush të bjen. Ti ku e ke gjetë veten mbrana çtyne, mbrana çtyne pikave, mbrana çtij trajtimi, që pastaj edhe pikat e radhës ti më marr seriozisht mes teje dhe Zotit tan. E para të marrë zot. Do të ilaçi I parë I forcimit të zemrave, I shërimit të zemrave, I forcimit të imanit, është Kurani. Kurani, më thënë. Unë di se thosh Kurani dyqysh tash sta mush më anë, Kurani bes dyqysh na çon që sa vjet e kam Kur'anin që aty në shtëpi dyqysh na shtaj merr në herë me lexu, po nuk ka se gjana I far zgjana. Problem është. Ama vëllezër ndërm nuk ka vëllai çka I dën njerit, nuk ka diçka që I duhet njerit përveç se ka në Kur'an. Krejt që I duhet. Krejt problemi është ftësia jon, mos njohja jon, mos leximi jon, mos ndëgjimi jon I Kur'anit. Përndryshe s'kish me pas nevojë kur gjë. Pa ta kanë thënë dietarët më vëllezër. Një ajet kuranor I dashur me pas dobi te na, më shumë se sa 100 ligjërata të kujt do qofshin. I dashur. Nga sa është fjala Allah subhanahu wa taala. Allah jalla shanuhu ka thonë: "Wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma." Kena zbrit në këtë Kur'an ajo e cila është shifa, është ilaç, e sidomos për imanin, sidomos për besimin. S'ka ilaç më të madh se sa Kur'ani. Wa rahme, edhe rahmet nga Allah subhanahu wa taala. Nëse Allahu në matë në mundësoj Allahu me ju këthy Kur'anit, me ju këthy librit Allah subhanahu wa taala. Ilaçi dytë në vëllezër, e këtu ka shumë vëllezër, për sa ta thashë, këtu veç te Kur'ani duhet një 2-3 tema me majna, çysh duhet me qas Kur'ani, çka duhet me bë me Kur'an, çysh duhet me lexu Kur'an, çysh duhet me ndëgju Kur'an, çysh duhet me përfitu pe Kur'anit. Ilaçi dytë në vëllezër është kujtimi dhe meditimi rreth madhështisë së Allahut subhanahu wa taala. Vëllezër nderuam. Edhe pse njëri nuk ka mundësi me meditu në qenjen e Allahut subhanahu wa taala. Ka mundësi me meditu në madhështinë e Allahut xhalla shanuhu. E këtu është Kur'ani, pikërisht para po them baza e kësaj është Kur'ani. Shëgjeni çka thot Allahu subhanahu wa taala. Wa ma qadrullah haqqa qadri. Dhe njerëzit nuk e kanë njohur dhe nuk e kanë vlerësuar Allahun që e meriton Allahu. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah. Kritoka ka me konë kap ngrosht nga ditën e gjykimit nga Allah subhanahu wa taala. Was samawati matwiyatun bi yamini. Edhe qiejt, para mendoni madhështinë e qiejve vëllezër nderuam. Krejt qiejt kanë me kot palum në të djathtë në ditën e gjykimit, në të djathtë të Allahut. E kanë pyet njërin prej selefit, njërin prej parëve tonë, ka thënë fala për madhështinë e Allahut. Ka thënë qysh me fol për madhështinë e Allahut, kur veç një krijesë e Allahut, Gjibrili, I ka 600 palë krah. Ka thënë a veç me 2 krah me qit e mbulon horizontin. A kuptoni? Ishtë një krijesë e Allahut subhanahu wa taala, ka 600 palë krah. Ka thënë veç 2 krah veç 2 krah me çplu e mbulon horizontin. Çka do me mendu pastaj për madhështinë e Allahut subhanahu wa taala. Në njëri duhet me kujtu vëllezër ndu madhështinë e Allahut, e madhështinë e Allahut e njëri përmes krijesave të tij. E pastaj me e ditë dhe me u knaq dhe me jetu dhe me përjetu se Allahu subhanahu wa taala na ka bërë rob ti, na ka bërë për dashve ti, na ka dhënë mundësinë me na dash, na ka dhënë mundësinë me u ofru, na ka dhënë mundësinë me na shpërbly. Gjithashtu do vëllezër prej gjërave të cilat janë ilaç për forcimin e imanit në zemrën e besimtarit është ku besimtari I ndjek dhe I shoqëron dhe është I vazhdueshëm në vendet ku përmendet Allahu, në vendet ku përkujtohet Allahu subhanahu wa taala, nga se më mirë se çdo kund aty e ndjin dhe përjeton rahmetin dhe mëshirën e Allahut. Ata ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, nuk ulen besimtarët me një vend që ta përkujtojnë Allahun përveç se
ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, illa haffethumul malaike, përveç se i mbulojnë me lajket me krahët e tyne, që tu ku jena na. Pastaj ka thënë wa ghashiyatuhumur rahme, dhe ju zbredh dhe i qetson ata rahmeti dhe mëshira Allahut subhanahu wa taala. Wa nazalat alayhimus sakine, dhe ju zbret aty në një qetësi cilën nuk e gjan njëri kërkun tjetër po në vendet ku përkujtohet Allahu. Se gjan vallahi. Unë jam i bindur se gjan. Nëse del dikush dhe na kallzon se dikun tjetër e ka gjetë një qetësi çfarë ka në vendet ku përmendet Allahu, në vendet ku mësohet dini Allahu subhanahu wa taala, shumë kisha pasur me dietë edhe me një. Edhe në fund ka thënë pejgamberi nuk largohen për atyshit, përveç se ka fal Allahu subhanahu wa taala gjunat e vogla, wa dhakarahumullahu fi man indahu. Që është gjendja e tij vëllazëndrum, të cilën Allahu e kujton me amen tek me lajket e tij. Ty që je sot nders, Allahu me amen të përmend tek me lajket e tij. A ka privilegj më të madh, a ka rahmet më të madh, a ka qetësi më të madhe, a ka kënaqësi më të madhe vëllazër, a ka mundësi njëri mas kësaj ndjenje ku e din se Allah e ka përmend me amen si del masoj me bogjën e Allahut. S'ka mundësi vëllazër. Nuk ka mundësi kjo e përcjell pastaj e ndjek se Allah subhanahu wa taala e ruan pastaj dhe kujdeset për robt e tij të cilët Allah subhanahu wa taala i don edhe i ofron tek ai. Prej sebepeve, prej ilaçeve të vëllazër, ilaçi i katërt i forcimit të imanit në zemrën e besimtarit është shtimi i punëve të mira. Ku besimtari shton punë të mira shumë, bën punë të mira ka cilët. Çdo punë të mirë që bën, vallahi vëllazër do me i përmend prej sabahit, edhe deri në akşam, sa ka mundësi besimtari me bë punë të mira, është e pafundme. Gati se nuk ka gjendje në të cilën gjendet besimtari, përveç se me niyetën e mirë ka mundësi me punu punë të mira. E pastaj secila punë e mirë e ofron te Allahu, dhe secila ofron te Allahu, ja shton atij imanin dhe besimin dhe ja shton kujdesin Allahu subhanahu wa taala ndaj tij. Gjithashtu do vëllazër prej sebepeve, prej ilaçeve në shtimin e imanit është ku besimtari thash bën ibadete, po bën ibadete të lloj-llojshme, i ndron ato agjerem, namaz, zakat, dhikr, bamirësi ndaj prindve, sjellje mirë ndaj kushis, domthonë ndihmë ndaj dikujt tjetër, ndihmë ndaj vllaut, dhikr, lexim të Kuranit, ndëgjem, davet, domthonë i shton ato dhe i bën ato të lloj-llojshme, nga se kësaj nuk lodhet prej tyne. Dhe njëkohësisht ja mundson domthonë Allah subhanahu wa taala që në cilën sferë me lën gjurmë dhe me nxjerr margaritarin ose me nxjerr nektarin e ibadeteve dhe punëve të mira. Gjithashtu do vëllazër prej ilaçeve shumë të rëndësishme në shtimin e imanit, prej ilaçeve shumë të rëndësishme në shtimin e imanit vëllazëndrum është edhe frika nga përfundimi i keq. Dhe kjo është punë e madhe, valla, kjo këtu domethënë. Dhe lutën Allahun subhanahu wa taala gjithë lutën Allahun domethënë. Njëri ka dobësi, njëri ka momente të liga, njëri ka momente të qija, ama lutën Allahun shumë edhe pa ndalë që biri në momentet e vdekjes me kon gjendjen e mirë imanore edhe të ibadetit, edhe të adhurimit, edhe të afërsisë me Allahun subhanahu wa taala. Mos me ta marr Allahu subhanahu wa taala shpirtin në kohën e dobësisë, në kohën kur i larg Allahu xhallahu, në kohën kur i larg ibadetit, në kohën kur i larg punëve të mira. Andaj frika nga përfundimi i keq është prej sebepeve që rrit imanin edhe kujdesin e besimtarit. Gjithashtu prej ilaçeve në forcimin e imanit është edhe dhikri, përmendja e shumt edhe shpesht e Allahut subhanahu wa taala. Allahu xhallahu ka thënë ya alladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Të krejt punë ka ardhur me sasi caktuar të dhikri, ka ardhur me shumë. Domethënë këtë ajetet ka ardhur që njëri me e përmend Allahun subhanahu wa taala shumë edhe shpesh. Ilaçi i tetë në shtimin e imanit është shoqëria besimtare, shoqënia e mirë, shoqënia e cila të përkujton, shoqënia e cila të mëson, shoqënia e cila nuk lën me gabu, ajo të mon në atmosferë të mirë edhe në iman të mirë. E nënta të vëllezër është shumë interesante. Mendoj që këto pak ja marrëmendja besimtarëve se kjo mundet me kon prej sebepeve të shtimit të imanit është modestia. Që njëri mos mu bën mendje madh. Dhe nuk ka mundësi domethënë njëri me ka mendje madh edhe me përfitu për dinit Allahut. Kjo është rregull, kjo është ligj i Allahut. Modestia
është shkak sebeb që njerin e ban thjesht me ngu, e ban thjesht me përfitu, e ban thjesht me mësu, e pastaj kjo ndikon patjetër. Si të që njeri kryt, edhe thotën jam dikushi, Allahu subhanahu wa ta'ala thot, sa asrifu an ajati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighayri al-haq. Dhe ky ajet wallahi vëllai jam thënë, ju kisha lut me majt men shumë. Se është ajet shumë friksues. Thot Allahu xhalla shanuhu, kena me sarf është kur të largon. Është dikush do ecë, apo e largon, e hjek pe çatyshit. Thot Allahu xhalla shanuhu, kena me largu. A kena me menjanu, me qit anësh. Sa asrifu an ajati alladhina yatakabbaruna fil ard. Kena më larguas, kena më mundsu me përfitu nga ajetet, pra nga mësimet e Allahut, atina i cili ka mendje madhsin tok. Sa Allahu. Andaj modestia e ban njeri me ngu pe çdo kuj, mos menen çmu kërkan, as gjunohën e kërkuj, as veprimin e kërkuj, as personalitetin e kërkuj, e kjo e ban njerin dashën të Allah subhanahu wa taala dhe ja mundson me përfituar nga mësimet e Allah. Dhe fundit u ardhazën është muhasabet nafs, është llogaritja e vetvetes. Ku njeri mat edhe i peshon punët e tij, edhe secili prej neve e din mirë çka ka bë, e din mirë ku ka gabu, e din mirë mangësitë e tij, e din mirë punët e tij. Kjo pastaj patjetër se e sjell në situatën e keqardhjes së pendimit dhe e sjell në situatën e kërkimit për me ardhur deri te më e mira, deri te ofrimit të Allahut subhanahu wa taala. E Allahu xhalla shan ka thënë: "Ya alladhina amanu taqullaha wa yutsallat keni besu keni frik Allahun wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad." Dhe le të shikon se cili për juve çka ka paraqit për nesër, çka ka bë për nesër, çka ka punu për nesër, me ato që do të llogaritet për Allahu subhanahu wa taala. Kjo padyshim se e sjell deri te ose është ilaçi i forcimit të imanit, ku njëri ka do vet llogaritje të sinqert e ku i dalin sheh dobësitë e tij për të cilat kërkon dhe lyp Allahun subhanahu wa taala përmes. Këto të ndërvëzërishin çu duket dobësia e imanit, cilat janë shkaqet dhe cilat janë sebepet e forcimit ose ilaçi i forcimit të imanit, duke lutur Allahun subhanahu wa taala na bëjë nga ata që i ndëgjojnë fjalët e i pasojmë pastaj me pasimin më të mirë, dhe lutim Allahun subhanahu wa taala të na bëjë për aty në të cilat imanin ton kujdesemi për ta, e forcojmë ata dhe e mbajmë pastaj ata në rrugën e Allahut subhanahu wa taala derisa ta takojmë ata. Wa qulu qawli hadha wastaghfir